Nga njëra kemi përballje të dy modeleve të ndryshme, diametralisht të kundërta. Kemi modelin e përfaqësuar nga Zoti Basha, i cili mban Vulën dhe Selin, i cili është një model autokrat me komandime, me emrime të kandidaturave, dhe nga ana tjetër kemi modelin e përfaqësuar nga Zoti Berisha apo i cili për të drejtën nuk është se në këto 32 vjet nuk ka qenë autokrat Saliu. Sigurisht, por me sa duket ishim në një moment ku demokratët kërkonin në një farë mënyrë të dilnim nga përtej individëve dhe zgjedhjeve individuale apo imponimeve individuale dhe të shkonim tek vota e gjithë secilit, vota e lirë e gjithë secilit. Unë besoj se kjo ka qenë gjetja e kësaj lëvizje. Kjo është edhe në fakt ajo masa e madhe që krijon edhe gravitetin e duhur edhe tek ato njerëz që nuk kanë simpati ndoshta apo nuk kanë lidhje shpirtërore me liderin. Sfida juaj është dy herë më e madhe në këtë zgjedhje. Është për të mbajtur Shkodrën djathas, si tha Ylli, por ndërsa deri tani ka qenë një lloj garancie ku mjafton të kandidosh sepse në Shkodër fiton gjithmonë në djathta, tani ka një risk shumë të madh. Duam apo s'duam, edhe pse mund të pranojmë edhe ne që jemi jashtë Partisë Demokratike, që shumica antarëve janë nga ana e Partisë Demokratike të pjesës që drejtohet nga Zoti Berisha, ku jeni dhe ju, gjithsesi një gërryerje votash nga djathta do ketë patjetër. Sepse kandidati rivali juaj është një njëri gjithashtu me autoritet në Shkodër, kanë dha ta një pjesë të votave dhe risku që nga kjo çarje votash, sa do që nga do jetë shumica, të fitoj kandidati i majt duke çuar për herë të parë pushtetin në vendore në atë qytet tek e majta. Pra, ky lloj risku ju bëri që të kishit një ngurrim kur u futët në këtë garë? Jo, për ku në razi, ishte pikrisht ideja e kësaj çarje edhe pse krejtësisht e vogël në Partinë Demokratike, e cila më shtua akoma më shumë të bëhem pjesë e kësaj gare në mënyrë që të garantonim një rezultat maksimal, të kërkonim, të bashkonim sa më shumë demokrat në alternativën tonë. Unë nuk besoj se ka një risk ose një çari aqë të madhe, kam thënë vazhdimisht në Partinë Demokratike, sidomos të Shkodrës, ka një kompakticitet të madhë. Shifrat flasin do flasim për këtë moment, ë? Që tek firma e mentorit zakonisht bën një parahyrje në është një pyetje që më kanë bërë vazhdimisht, por që gjithmonë jam përgjigj me një pyetje tjetër. Si mund të quhesh Shkodran nëse nuk merr dot përsipër edhe të angazhohesh për Shkodrën, edhe të bësh betejë për Shkodrën. E mora këtë vendim edhe për historikun, edhe për historikun familjar, por edhe për faktin që kam jetuar, kam kaluar pjesën më të madhe të jetës time në Shkodër. Jam angazhuar që në fillim në lëvizjet demokratike, që në rini kam qenë interesuar dhe i lidhur ngusht me politikën, por duat të them se veçanërisht vitet e fundit kam qenë në një farë mënyrë në vitë e parë në zhvillimet politike, kryesisht në Shkodër. Kam pas një aktivitet të cilin e kam të lidhur me shumë njerëz në atë qytet, kemi bërë betejat për bashta, dhe sigurisht në një moment të fështirë, në një moment të kyç për fatet e demokracisë, vetëm të Shkodrës, po të gjithë vendit, nuk mund të tërhiqesh mrapa ndaj një kërkese të tillë, e cila duhet thënë për hir të vërtetës erdhi nga antarësia e Partisë Demokratike. Pra, gjatë atij procesi ju nuk e kishit dhe vetë, ndoshta dhe dikush ju tha se tani edhe kjo, edhe këto primaret ne nuk është se janë ideale, zhvillohen për shembull po themi si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kanë një eksperiencë të jashtëzakonshme. Jo, diçka jo, Ylli, të gjitha diskutimet tonë kam pas diskutim me doktor Berishën për çështjen e pjesëmarrjes apo jo në primaret. Kryesisht diskutimi ka qenë me bashkëpunëtorët e mi politik në Shkodër, me ato njerëz me të cilët kemi zhvilluar betejë të vazhdueshme, betejë të rëndësishme gjatë tyre viteve të fundit, sidomos të aktivizimit tim politik në vit parë. Dhe duke i dhënë rëndësi të jashtëzakonshme, rëndësi të veçantë momentit në të cilin ndodhej, momentit politik të rëndësishëm në të cilin ndodhej Shkodra,
dhe Partia Demokratike, ajo që e quajmë Partia Demokratike vërtet në rang kombëtar, ju përgjigja pozitivisht thirrjes së antarësisë së Partisë Demokratike, thirrje e cila erdhi si rezultati i atij procesit jashtëzakonshëm që ne i quajtëm primare, por pati një pjesëmarrje serioze. Bardhi, të antarësisë tonë. Do me thënë, realisht ne kemi një përçarje të jashtëzakonshme të Partisë Demokratike. Do me thënë, ndoshta antarësia është pjesa e, siç flitet vazhdimisht nga media, nga analistë, nga vetë politika, që antarësia është në krahun e Sali Berisha, sepse kjo është një parti e krijuar nga Sali Berisha 30 ca vjet më parë, dhe natyrshëm, siç ndodhur në vendet si Shqipëria, epizodi i partisë, po e themi në mënyrë figurative, në mënyrë metaforike, është njëri shumë i rëndësishëm në vendet si Shqipëria. Mile, këtu ndodhë që edhe partitë edhe kur desin i marin me vete, mentor, në? Por, dhe tani, në këtë pikë pamje, unë them që ju keni marrë për sipër një gjë shumë të vështirë. Dhe më thënë, ju nuk keni marrë për sipër të mbani djathas, pari Shkodrën, Shkodra të rifitoj. Si do të bëni ju këtë gjë? Çfarë keni menduar? Që Shkodra të rivotoj djathas. Si që ka ndodhë gjithmonë, që nga dite pare pluralizmi? Shiko, në fakt, përtej mbështetje se jashtëzakonshme që ka doktor Berisha në elektoratin e djathë shqiptar në përgjësi dhe veçanërisht në atë Shkodran, unë du të them se ka shumë e shumë njerëz të cilët i janë bashkuar kësaj lëvizet, zotit Berisha, jo vetëm për simpati personale ndaj tij, por sepse në vetë vete kjo lëvizje ka përqafuar një ndër gurët e themelit të demokracive perëndimore, votën e lirë. Dhe në këtë kontekst besoj se qëndron edhe suksesi i kësaj lëvizje. Ndërkohë, unë kisha një pyetje për zotin Spahia. Duke qenë se kemi komunikimin me kryetarin e bashkisë dhe të kesh në krah kryetarin aktuale të bashkisë, normalisht është një bonus për fushatën në një qytet. Megjithatë, ka dhe një handikap tjetër, në këto serinë e emisioneve që yllë është duke bërë për zgjedhjet vendore, kishim kandidatin e zotit Berisha për bashkinë e Durrësit, dhe ishte shumë komod për të thënë që bashkia e Durrësit ka këtë problem, së është bërë kjo, është abuzuar, këtu është vjedhur, këtu është bërë kjo. Ju jeni të privuar nga e drejta e kritikës, për punën e drejtanishme të bashkisë, duke patur parasysh që në krah keni kryetaren aktuale që është mbështetëse juaj politike. A keni menduar si do ngrihni një strategji, sepse në fundit zgjedhjet vendore përtej sfondit politik shumë të rëndësishëm, si tha zonja Ademi që kanë, duhet të bazohen edhe mbi gjëra konkrete. Shiko, e kuptoj çfarë thoni, por ka një të vërtetë madhe, e cila është perceptuar realisht edhe nga shumica dërmuese e qytetarëve, sidomos Shkodran, që këto zgjedhje nuk janë zgjedhje vendore klasike, janë thellësisht politike, qoftë edhe vetëm për faktin që këto zgjedhje janë një fund mandati, do zgjasin një vit dhe më pak se një vit, madje një vit në të cilin administrativisht është mbyllur gjithçka, edhe buxhetin. Bugjeti, investimet, prokurimet, etjere, por ka një perceptim real të situatës nga anë e shumicës. Sa ndjehet kjo në komunikimin me njerëzit? Të dhe shakte, në pikrisht duhet i referohim kësaj, ka një qartësi të madhe politike nga anë e qytetarëve Shkodran. I perceptojnë thellësisht si politike këto zgjedhje, aq më tepër që e shohin ndërhyrjen e kandidatit përfaqësues të Lulzim Bashës pikrisht si një farë mbështetje për kundërshtarin ton historik politik, që është Partia Socialiste. Në Shkodër, ato e dinë shumë mirë, flasë për përfaqësuesin e Lulzim Bashës, që janë minorancë absolute, po minorancë, them, me diferencë të shumë të madhe, dhe fakti që ato pranuan të futen në këto zgjedhje, edhe masi ne dolem me një kandidatur të votuar nga procesi primareve, është perceptuar thellësisht si një tendencë apo tentativë për t'i shërbyer Edi Ramës në këtë zgjedhje.
Dhe kjo ja shton konotacionin politik këtyre zgjedhjeve. Shtoj këtu edhe atë që thash pak më para, faktin që është një mandat të jetë i shkurtër, për më pak se një vit. Mandat i shkurtër dhe i konsumuar në një farë mënyre. Pra, në qyteti i Shkodrës i shikon këto zgjedhje si mundësin dhe si domosdoshmërinë, por mos i lën Bashkinë e Shkodrës të bjerë në dorën e Edi Ramës, pasi realisht në Shkodër lufta është midis nesh dhe përfaqësuesit të Edi Ramës, përfaqësuesi Lulzimbashës e din fare mirë që është në minorancë. Duke ju rikthyer edhe një herë se desha ta bëj çik më konkrete bisedën, edhe ato që tha zoti Imami me drejt, ai referohet sondazheve, të cilat për hir të vërtetës të gjitha e tregojnë në minorancë absolute dhe gadi në ndikim të papërfillshëm në kuptimin e rezultatit, e ndikimit mbi rezultatin për përfaqësuesin e Lulzimbashës. Por, po t'i referohemi shifrave të zgjedhjeve të fundit, PD-ja bashkë me LSI-n kanë marrë rreth 37.600 vota në 2021, ndërkohë që Partia Socialiste me PSD-n kanë marrë rreth 25.000 Po pra po. Po sa do jetë kjo përqindja e kandidatit bashkës që do shkëpusi, sa do që të kesh pra që kanë ndikimin e vet ajo. Që të ndikoj, e tha me drejt zoti Imami, duhet të jetë mbi 20% çka është krejtësisht jashtë realitetit aktual në Shkodër. Po të shohish duhet të llogaritni, ju duhet të llogaritni që Edi Rama ndoshta nuk lufton në Shkodër. Edi Rama si duhet luftoj fort, ishim ne kishim kandidatin në të mbajtur Durrësin. Po do të luftoj fort në Durrës. Sigurisht ai nuk do të shes vota, nuk do të nuk besoj se do shkojë deri në këtë pikë, por ju thoni do ta mbështesë. Është si një ndeshje ku fut rezervat dikush, jo, janë edhe me që flet për ndeshje ndaj këto ku dikush e lën ndeshjen vet për të favorizuar ditën. Sigurisht, por ti të kualifikohet dikush tjetër. Imagjinoni impaktin se ai merret vesh një manovër e tillë merret vesh më një herë në opinion. Mjafton që të shikohen apo të dëgjohen disa ekspertë. Provoni edhe një herë ju lutem të Voltana Ademin të votuar nëse kandidati është e mundur. Mjafton të perceptohet, të merret vesh që ndonjë eksponent i Partisë Socialiste bën thirrje të votohet kandidati i Lulzimbashës dhe opinioni padyshim që do të jetë. Shikoj, në vijim të kësaj po këmbgulim këtu sepse këto zgjedhje për shumë arsye që ju përmendët e kanë humbur rëndësinë si zgjedhje vendore dhe po pritet të lexohen si zgjedhje thellësisht politike dhe për herë të parë jo më mes opozitës dhe majorancës, por si zgjedhje thellësisht politike brenda vetë opozitës. Jo. Për të kuptuar se sa reale është darja e PD-s dhe mbi gjitha si ndahet PD-ja. Dhe këto vota do numrohen qartësisht edhe si vota mes Berishës dhe Bashës për të kuptuar se nga 9 peshorja në fund fundit se kjo do jetë hera parë që numrohet votë edhe në këtë drejtim, domthonë. Qartë, po besoj se gjitha dhënat flasin qartë që shumicën absolute të mbështetjes së antarësisë Partisë Demokratike e ka lëvizja apo ajo që apo koalicioni Shtëpia e Lirisë dhe kjo nuk ka diskutim. Lëvizja e votës lirë, lëvizja e foltorës apo ta themi Agron Çela është në grupin tuaj. Është pjesë e koalicionit të Shtëpia e Lirisë. Jo, pjesë e koalicionit të ai nuk po flas për pjesë e koalicionit, po flas për njerëj të Zotin që ka vota. Është i angazhuar. Është i angazhuar. Pa dyshim. Si që erdi Arbeni, më falë.